Në një nga shfaqjet e Radhës të Ministres së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes, vetministria Edona Bilali bëri një deklaratë në lidhje me mbështetjen e zhvillimit të kompanive startup, duke u shprehur së shpejti në planin e ministrisë do të fusim komponentin e lekut të madh. Startup do thotë sipërmarrjere. E shprehur në fjalë të thjeshta, do financojmë kompanitë startup me grantet të mëdha që do ndihmojnë rritjen e tyre. Dhe ministria e mbajti fjalën pasi prej disa ditësh qarkullon një vendim i Ministrit të Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes në lidhje me përfituesit e granteve financiare për mbështetjen e startupeve. Ky vendim përmban një listë me 52 subjekte të regjistruar pranë QKR-s si persona fizike juridik apo edhe organizata jo qeveritare, të cilët kanë përfituar grante nga 1 deri në 20 milion lek, grante që pretendohet të përdoren për zhvillimin e kompanive startup dhe të inovacionit në vendin tonë. Duke parë nivelin e inovacionit në Shqipëri dhe gjithashtu mundësitë e krijimit të kompanive startup, të bën përshtypje numri i lartë i përfituesve të këtyre fondeve, por gjithashtu edhe qëllimi dhe objekti aktivitetit të këtyre subjekteve. Nga një shqyrtim i thjeshtë i aktiviteteve të subjekteve në fjalë, kuptohet qartë që asnjë prej tyre nuk paraqet ndonjë risi të veçantë në zhvillimin e teknologjisë apo inovacionit. Kujtojmë këtu që në bazë të ligjit të krijuar posaçërisht për startupet, për një kompani që të jetë regjistruar si e tillë, duhet të konceptohet dhe të veprojë me qëllimin e caktuar për të realizuar apo zhvilluar një produkt apo shërbim, i cili duhet të konsiderohet inovativ ose teknologjik i veçantë me potencial rritje të shpejtë për përmirësimin e ndjeshëm të modeleve të biznesit, produkteve dhe shërbimeve ekzistuese. Duke përshkruar listën e 23 kompanive startup, lind natyrshëm pyetja: ku qëndron inovacioni dhe teknologjia për një kompani e cila në përshkrimin e objektit të saj cilësohet si konsulencë financiare, shërbime kontabiliteti, trajnime profesionale, kurse kontabiliteti? I referohemi këtu njerëz prej kompanive startup që nga ky fond ka përfituar plot 5 milion lek për zhvillimin e mëtejshëm të saj. Akoma më i rëndë është fakti që kjo kompani dhe administratorja e saj ofrojnë shërbime auditi dhe kontabiliteti e për këtë, etika profesionale audituesve si pas regulores në vëndin ton, nuk lejon që ky funksion të angazhohet në veprimtarit të tila si kriimi një biznesi apo punësimi për qëllime që nuk lidhen me profesionin. Pra, individi në fjalë është totalisht në konflikt interesi duke ofruar shërbime të tjera. Çfarë inovacioni mund të sjellë ose krijojë një kompani e cila ka për qëllim organizim dhe menaxhim eventesh artistike, kulturore, sportive dhe festival që lidhen me promovimin e turizmit, kulturës, sportit, trashëgimisë kulturore, artistike dhe jo vetëm. I njëjti grant është përfituar edhe nga kjo kompani. Theksojmë këtu se një vlerë konsiderueshme financimi është përfituar nga entitetet të cilat kanë si subjekt organizimin dhe menaxhimin e eventeve. Pra, siç duket, fusha e menaxhimit të eventeve ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin e një kompanie startup dhe sidomos të teknologjisë. Po një kompani që merret me administrim dhe menaxhim i ambienteve publike dhe private, komplekseve turistike, pushuese dhe banimi, çfarë inovacioni pritet të sjellë në tregun shqiptar? Ndoshta kur kompania është në administrim të djalit të drejtorit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit, atëherë inovacioni është i sigurt. Një ndihmës të rëndësishme pritet t'i jap ky fond edhe aktorëve që bëjnë të mundur zhvillimin e kompanive startup, të cilët sipas po të njëjtit ligj të përmendur më sipër, vinë në emrin lehtësues. Lehtësuesit pritet të ofrojnë shërbime mbështetëse startupeve në formën e trajnimeve, mentorimeve dhe këshillimeve. Profili i një lehtësuesi mund të jetë i shumë fushave, duke nisur nga një shkollë profesionale e duke vazhduar me universitete e organizata, duke përfunduar tek individët që ofrojnë konsulenca të ndryshme ligjore, financiare e të tjerë. Sipas listës së fituesve janë rreth 29 lehtësues, të cilët kanë përfituar nga 1 milion lek deri në 20 milion në formën e granteve për të përdorur në lehtësimin e kompanive startup. Natyrshëm lind pyetja si do të përdoren këto fonde nga lehtësuesit dhe në çfarë forme do u ofrojnë lehtësim startupeve. Nga lista e publikuar gjenden 7 bashki të cilat do të përfitojnë grante nga 2 milion deri në 20 milion lek. Duke njohur kapacitetet dhe performancën e bashkive në vendin tonë, është i çuditshëm fakti se si këto institucione do të mund të ofrojnë shërbime lehtësuese për startupet. Vlerat e granteve janë të konsiderueshme dhe profilet e lehtësuesve të përzgjedhur nuk përkojnë me qëllimet dhe fokusin e një lehtësuesi. Përmendim këtu disa bashki të vendit si Bashkia Dimale apo Bashkia Puk, që është shumë e vështirë të pranosh se në këto bashki ekziston mundësia e krijimit dhe zhvillimit të një startupi që sjell inovacion dhe ndryshim teknologjik pa asnjë lloj paragjykimi ndaj këtyre bashkive. Por eksperjenca ka treguar që institucionet publike shtetërore nuk kanë rezultuar efektive në bashkëpunimin publik-privat. Çfarë procesi lehtësimi do t'u ofrojnë këto bashki startupeve? Gjithmonë, nëse ka ndonjë startup të zhvilluar në zonat që bashkitë mbulojnë, a është realisht e nevojshme furnizimi me grante pa kriter të organizatave jo qeveritare në një treg si Shqipëria, ku qarkullojnë gjithsej 10 ide inovative biznesi nga të cilat vetëm 5 zhvillohen më tej në startupe? Në listë janë 10 foto të
cilat në fokus kanë të rinjt, se cila ka përfituar mesatarisht 5 milion lek të cilat nuk ka informacion se si do të shpenzohen. Kjo do të qartësohet kur të shojmë thirrjet për trajnimet e radhës. Keni një ide biznesi? Eja apliko tek ne. Si përfundim, një ligj që rregullon vetëm skemat e mbështetjes financiare ndaj startupeve duhet me të vërtetë, është me të vërtetë i nevojshëm. Një industri që promovon kreativitetin, inovacionin apo eksperimentimin ka nevojë për një rregullim ligjor. Në lidhje me këtë thirrje nuk është bërë asnjëherë publike e cilat kanë qenë personat përfaqësues të institucioneve në bord të vendimarrjes, gjë që lë shumë për të dëshiruar, pasi nuk kuptohet nëse janë persona që kanë përvojë dhe ekspertizë në fushën e startupeve. Por më tepër, çdo funksionar që ka qenë i përfshirë në rregullimin e skemave të tilla duhet të ketë dështuar jo një, por së paku dy startupe para se të vendoset cilat janë ato startupe që mund të përfitojnë financim. Por këtë ndoshta ministria dhe grupi i punës do ja lënë në dorë bashkive dhe organizatorëve të eventeve përfitues të granteve ta gjykojnë. Së fundmi, për nga natyra e industrisë të vendos një ministri pa portofol në përzgjedhje dhe administrim të një buxheti të tillë 260.938.448 lek është një ofendim. Ofendim për ata aktorë që janë realisht pjesë e ekosistemit të startupeve, të cilët edhe pse kanë aplikuar, nuk kanë përfituar asnjë grant, por gjithashtu edhe për taksapaguesit shqiptar, të cilët shohin se si taksat e tyre shkojnë për të lehtësuar jetën e disa individëve që nuk ja kanë haberin fare industrisë. E gjithë kjo thirrje mund mos ketë fare kreativitet nga ana e aplikantëve, por një gjë është e sigurt, ka patur mjaftueshëm kreativitet nga ana e krijuesve të skemës se si të zhvaten lehtësisht paratë shqiptarëve. Marr nga prapaskena. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.